Mirë se vini në kanalin tonë Fuqia e Trurit. Migrena është një sëmundje neurologjike kronike dhe komplekse, e cila nuk duhet ngatruar me dhimbjen e zakonshme të kokës. Ajo karakterizohet nga dhimbje të forta, zakonisht pulsuese, që shfaqen më shpesh në njërin anë të kokës dhe shoqërohen me një sër simptomash të tjera fizike dhe ndjore. Migrena mund të ndikojë ndjeshëm në cilësinë e jetës së një personi, duke penguar punën, përqendrimin dhe aktivitetet e përditshme. Kjo gjendje prek njerëz të gjitha moshave, por më shpesh është e gratë për shkak të faktorëve hormonal. Migrena nuk është një shenjë dobësie apo stresi i zakonshëm, por një shtrembullim real i trurit që kërkon vëmendje apo trajtim të duhur. Si ta kuptojnë më se vuajmë nga migrena? Migrena dyshohet kur dhimbja e kokës zgjatet më shumë se 4 orë dhe shfaqet rregullisht. Është pulsuese dhe e njëanshme. Shoqërohet me të përzjera, dritë apo zhurmë të padurueshme. Përkeçësohet me aktivitet fizik. Diagnoza përfundimtare bëhet vetëm nga mjeku, zakonisht neurologu, pas vlerësimit të plotë klinik. Tani do të flasim për fazat dhe simptomat e para të migrenës. Migrena zhvillohet në disa faza, megjithse jo çdo personi përjeton të gjitha. Faza e parë, shenjat paralajmëruese. Kjo fazë mund të shfaqet disa orë para dhimbjes së kokës. Simptomat përfshijnë lodhje të pashpjegueshme, ndryshime humori, nervozizëm ose ndjesi depresive, vështirësi në përqendrim, dëshirë e shtuar për ushqime specifike, ndjeshmëri e rritur ndaj dritës dhe zhurmës dhe ngurtësi në qafë. Këto shenja shpesh neglizhohen, por janë sinjale të rëndësishme se migrena po afrohet. Faza e dytë, aura, por jo e manifestueshme tek së gjithë. Rreth 25 apo 30% e personave me migrenë përjetojnë aurë. Ajo përfshin rregullime të përkohshme neurologjike si shikimi i trobullt, drita që lëvizin, pika ose vizime në fushën e shikimit, mpirje ose ndjesi shpimi në fytyrë, duar ose buzë dhe vështirësinë të folur. Aura zakonisht zgjatet nga 20 deri në 60 minuta dhe pasohet nga dhimbja e kokës. Faza e tretë, dhimbja e migrenës. Kjo është faza më e rëndë. Dhimbja është pulsuese dhe intensive. Zakonisht shfaqet në njërin anë të kokës dhe përkeçësohet me lëvizje fizike, shoqërohet me të përzjera, të vjella, ndjeshmëri ekstreme ndaj dritës, zhurmës dhe aromave. Kjo fazë mund të zgjatet nga 4 deri në 72 orë. Faza e katërt, pas migrena. Pas kalimit të dhimbjes, shumë persona ndihen të lodhur, të zbrazur emocionalisht, me përqendrim të dobët, me ndjesi të lehtë dhimbje në kokë. Shkaqet dhe faktorët ndikues. Shkaku i saktë i migrenës nuk është plotësisht i qartë, por besohet se lidhet me ndryshime në aktivitetin e trurit, çekuilibër të neurotransmetuesve, veçanërisht serotoninës, zgjerim dhe ngushtim të enëve të gjakut në tru. Faktorët që mund të shkaktojnë përfshijnë stresin emocional, mungesën ose teprimin e gjumit, ndryshimet hormonale, urinë e zgjatur, dehidratim, kafeinë e tepërt ose mungesë të saj, ushqime të caktuara, çokoladë, djallra të fermentuar apo alkool. Si ta parandalojmë migrenën? Parandalimi kërkon disiplinë dhe vetdije. Hapat kryesor janë ruajtja e një orari të rregullt gjumi, ushqyerje e balancuar pa nënshkaluar vaktet, hidratimi mjaftueshëm, menaxhimi i stresit përmes teknikave relaksuese dhe aktivitet fizik i moderuar dhe i rregullt. Tani do të flasim për disa kura natyrale dhe metoda në shtëpi. Kurat natyrale nuk e shërojnë migrenën, por mund ta ndihmojnë në lehtësimin e simptomave. Çaj xhenxhefili ose kamomili për qetësim, kompresa të ftohta në ballë dhe qafë, pushim në ambient të errët dhe të qetë, masazh i qafës dhe i shpatullave, ushtrime të frymarrjes së thellë. Këto metoda përdoren si mbështetje, jo si avenzim i trajtimit mjekësor. Migrena është një gjendje serioze neurologjike që kërkon vëmendje, njohuri dhe trajtim të përshtatshëm. Njohja e simptomave të para, parandalimi i hershëm dhe përdorimi i metodave mbështetëse mund të përmirësojnë ndershëm cilësinë e jetës së personave që vuajnë nga kjo sëmundje. Kaq për këtë video. Faleminderit që na ndoqët dhe për më shumë video të tilla bëni subscribe, like dhe comment.